Tani po fillojmë teatrin. Filmat shqiptar të regjisorëve të njohur Viktor Stratobërdha, Dimitar Anagnosti, Gjanfize Kego, Kujtim Gjonaj, Fatmir Koçi e të tjerë do të prezantohen në festivalin Cinema Durel 2016 në Paris nga data 18 deri në 27 mars. Festivalin e edicionin e tij të 38 i ka kushtuar një program të veçantë kinemas shqiptare. Regjisori Kujtim Gjonaj, pjesëmarrës në këtë festival, e konsideron një arritje të madhe historike vëmendjen e Parisit për kinema shqiptare. Mendoj se është një event tepër i rëndësishëm që filmi shqiptar në përgjithësi dhe autorët në veçantë pastaj të prezantohen në Paris në një festival të rëndësishëm para një spektatori tepër të kulturuar, do thoja, tepër të mësuar me filmin, sepse e dim që të gjithë që në Francë për herë të parë ka lindur filmi dhe pastaj u zhvillua dhe përhap në gjithë botën. Filmat do të përfaqësohen në tri kategori: filmi retrospektivës, filmi i censuruar dhe një vëmendje të veçantë do të kenë filmat për fëmijë të regjisorit Gjanfize Keko. Regjisori Kujtim Gjonaj, mjeshtri i madh, rrëfen për Report TV mesazhin e filmit të tij Shëmbja e idhujve, që do të prezantohet në festivalin Cinema Duril 2016 në Paris. Ky është një ndër filmat ndryshe, do të thuaja, edhe nga të mitë, i bërë ndryshe sepse është një film që ka një sens kritike dhe humori për gjithçka shqiptare të gabuar. Në festivalin e 5 dokumentarë të filmit Palermo, dhe unë kam përdorë si simbol dashurinë e popullit shqiptar që i pret njerëzit me lule, por për fatin e tij të keq ka pritur edhe ardhjen e pushtuesve me lule, me buke kripe zemër, ka pritur edhe pushtuesit me buke kripe zemër,